Le të qëndrojmë tek ky diskutim, fakti që tarifat e vendosura, sigurisht jo vetëm Kosovës, por gjithë vendet e tjera nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë nxjerrë në pa njësër problematikash të dinamikave të brendshme politike në Kosovë, këtë përplasjen mes presidencës edhe ministrave të qeverisë ende në detyrë. Kam kënaqësi që të kem në një komunikim të drejtë për drejtë përmes Skype-it ndër pozicionet e tjera, zotin Donat Sylla, të cilin unë kam dëshirë të prezentoj si ishtë drejtori informacioni i Radio-Televizionit Kosovës. Lidhemi me të. Donat, përshëndes, shumë faleminderit që jeni këtë komunikim të drejtë për drejtë me Balkan Update. Është kënaqësi. Për t'ju pyetur drejtë për drejtë, pse u deshën tarifat e vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky 10% që i ulët në fakt krahasimisht me vendet e tjera të rajonit, kjo edhe për shkak të volumit tregtar, pra ka arsyet e veta, logjikën e vet ekonomike edhe kjo, të nxirrte në pak të përplasje mes Osmanit dhe Kurtit. Po shiko, konsideroj që situata e fundit ka qenë vetëm pretekst për të shpërfaqur më shumë gjithë këto animozitete që i kanë dy institucionet, përkatësisht presidenti dhe kryeministri përmes ministrave të tij, sepse raporti i tyre ka qenë bukur moti, jo i mirë dhe këto janë shpërfaqur në forma të ndryshme, sidomos përmes ministrës së jashtme Donika Garvalla, e cila dikur ishte në të njëjtën parti me presidentën Osmanin në Lëvizjen Guxha. Mirë po, me kalimin e kohës, ajo kaloi në taborin, si themi kushtimisht, kryeministrit Kurti dhe tash normalisht çdo situatë ku mund të përfitohet politikisht. Atëherë, vijoj të kem në këtë komunikim, zotin Donat Sylla, të kërkoj ndjes se ndërpritet linja her pas here, prandaj edhe të futem në mes të bisedës. Nëse e kemi Donatin, provojmë dhe njëherë ta rivendosim komunikimin. Po ju lutem. Unë po ju dëgjoj, atëherë, siç isha duke e thënë, pra preteksti ka qenë në situata e fundit, megjithatë raporti ndërmjet të dy institucioneve, përkatësisht barësit e dy institucioneve kryesore, presidentës Osmani dhe kryeministrit Kurtit, ka kohë që kanë filluar të acarohen me kalimin e kohës, për shkak se njëri tjetrin më nuk e shohin partner politik dhe jemi, domethënë, janë përfunduar zgjedhjet nacionale, kryeministri Kurti, i cili përfaqëson edhe partinë më të madhe politike në Kosovë aktualisht, nuk e shën më partner potencial për të ardhmen për ta kandiduar sërish për presidente. Në anën tjetër edhe presidentës Osmani i janë shpenzuar, si themi, të gjitha kartat dhe kjo ka tregu situata e sotshme mes institucioneve ka tregu për një lloj infantiliteti politik ndërmjet dy institucioneve, të cilat për të përmbushur premisat e tyre personale politike janë duke e dëmtuar Republikën e Kosovës. Megjithatë, një gjë e mirë në gjithë këtë mes, veprimi dhe thirrja e presidentës për të larguar taksën, hasim në një bërjehon mjaft të mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe kongresistë të caktuar e përshëndetën këtë hap dhe thanë ky rast duhet të merret shembull nga të gjitha vendet evropiane. Për mua më duket si një ogur i mirë për Kosovën ky hap, pavarësisht se çfarë ka ndodhur këtu brenda, për shkak se ka një kohë të gjatë që ne si institucione çalojmë nga ndërtimi i raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ne si shqiptarë të Kosovës, duke pasur parasysh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë sponsor dhe vazhdojnë të jenë sponsor të pavarësisë dhe Republikës dhe territorialitetit të Republikës së Kosovës, ne nuk duhet të diskutonim as dy herë dhe për mua është e çuditshme si ka arritur që deri në këtë kohë ne të tarifojmë produktet amerikane. Me sa kuptoj unë, sa kam parë, domethënë kjo tarifë ka ekzistuar që nga periudha kur me Kosovën ka administruar UNMIK-u dhe për këtu janë jo pa faj edhe qeveritë paraprake të cilat nuk e kanë marrë vendimin më herët që ta anullojnë tërësisht të taksën. Po, dhe në fakt, anulimi i kësaj takse, kishte që dje që diskutoj edhe nga institucionet tjera apo organizmet tjera, kujtoj këtu dhomën
kombëtare të tregtisë në Kosovë apo një tjetër organizaci Oda Ekonomike e Kosovës që mbajtën të njëjtin qëndrim që u pasua më pas nga qëndrimi zyrtar i presidentes Osmani. Po të qëndrojmë pak se kam interes për shkak edhe të faktit që Kosova përballë gjithë këtyre zhvillimeve, që siç tha presidenti Osmani 2 ditë më parë, bota nuk e pret Kosovën, nuk e ka të formuar një qeveri. Gjithë ky konflikt, a do të reflektohet më pas tek diskutimet për qeverinë e re dhe a do të diskutohen, a do të reflektohen më pas tek një krizë politike që do të sillte zgjedhje të tjera në Kosovë? Është e vështirë për të predikuar se hapat e ardhshme se çfarë do të ndodhë, megjithatë dihet që lëvizja vetëvendose nuk ka arritur që të marrë shumicën e mjaftueshme pa bashkëpunuar me një prej subjekteve politike shqiptare, ose në një formë ose tjetër për të kontrabanduar, siç kishte kontrabanduar në mandatin e kaluar deputet nga partitë e tjera politike. Megjithatë, sa po shoh skena politike kosovare duket më e konsoliduar sot dhe është më e vetëdijshme që mos t'i ndodhin raste të tilla siç i kishte ndodhur Partisë Demokratike kur një prej deputetëve të saj kaloi në anën e vetëvendosjes. Megjithatë, është një numër shumë i vogël i deputetëve që i nevojitet lëvizjes vetëvendose për ta formuar qeverinë, pra i nevojiten tërësisht 3 deputet shqiptar në rastin nëse, domethënë të gjitha minoritetet japin votën qeverisë Kurti 3. Megjithatë, në bazë të zhvillimeve aktuale, shohim se edhe deputetët nga minoritetet jo serbe kanë kushte të caktuara të cilat lënë të nënkuptohet se mbas edhe nuk do ta votojnë qeverinë Kurti 3 pa i përmbushur kushtet e tyre. Sa i përket presidentës Osmani, ajo dihet që backgroundi i saj është nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ajo në vazhdimsi ka qenë kundër një koalicioni me si themi të majtët, siç i ka quajtur ajo dhe grupimi që ajo ka përfaqësuar, megjithatë u krijua një situatë në zgjedhjet e kaluara kur kriju një momentum i caktuar kur kryeministri Kurti bashkë me presidentin Osmani bashkuan forcat, megjithatë se ata kishin votkuptime tërësisht të ndryshme. Megjithatë konsiderojnë që në situatën e sotme gjithë lufta bëhet për të siguruar thjesht Vjosa Osmani, gjithë këtë betejë kryesisht e bën për të siguruar karrierën e saj politike, ndërkaq kryeministri Kurti përmes levave të tij, në këtë rast ministrit në fjalë, përpiqet që sa më shumë ta dëmtojë Vjosa Osmanin, presidentin, duke e ditur se vartësitë e saj tashmë janë vartësitë e tij dhe elektorati deri dje i saj tashmë është elektorati i tij dhe ai ka për synim të parë, kryeministri Kurti gjatë këtyre pak ditëve që deri në seancës konstitutive të Kuvendit të Kosovës që të parafroj afër deputet nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ma parasysh edhe që konfliktet që ka brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mos harroni, Lidhja e Kosovës është partia më e vjetër në Kosovë, partia me demokracinë të brendshme më të madhe, megjithatë çalën nga disa aspekte sa i përket kompaktësisë së saj kur vjen çështja te negociimi me partitë e tjera, me Partinë Demokratike të Kosovës ose qoftë me vetëvendosjen. Pikërisht këtë situatë është duke lëvizja edhe subjektet e tjera që të përpiqen ta dëmtojnë atë nga brenda dhe t'i marrin deputetët e saj në mënyrë që ta formojnë qeveri. Mirë po sot do t'ja arrijnë kësaj shihet, sepse edhe kryetari i Partisë Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk është që ka një territor shumë të fortë, të nën kontroll të vetën, marr parasysh gjithë ata deputet që e kundërshtojnë dhe roli i tij nuk është edhe aq i fuqishëm brenda Partisë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Interesant kjo analizë për sa i përket përçarjes brenda LDK-s edhe nga krahu tjetër kërkimit të numrave nga ana e Kurtit. Donat, shumë kënaqësi. Të falenderoj, të përshëndes. Okej. Edhe një variant tjetër nëse mundem është varianti tjetër që është duke përfolur shumë në opinion është varianti që brenda me lëvizjen vetëvendose të bashkohet edhe nisma socialdemokrate që përfaqësohet nga Fatmir Limaj, e cila aktualisht ka 3 deputet, do të ketë 3 deputet në Kuvendin e Kosovës dhe marr parasysh këtë numër të vogël sepse ajo arritet të hyjë në kuvend bashkë duke qenë në koalicion së bashku me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe në një rast
hipotetik, sikur të organizohen zgjedhje të jashtëzakonshme, sërish ajo rrezikon të mos e kaloj pragën, andaj konsiderohet që opcioni i dytë për lëvizjen vetëvendose do të jetë edhe nisma socialdemokrate. Mirë po, me gjithë këto zhvillimet të cilat po ndodhin tani, kur edhe deputetët nga ana e minoritarëve janë duke hezituar pa i përmbushur kushtet e tyre që të hyjnë në koalicion me lëvizjen vetëvendose, unë konsideroj se formula e formimit të qeverisë për zotin Kurti po shkon dita ditës duke u vështirësuar. Kjo do të jepte mundësi pastaj partive në opozitë që të formojnë qeverinë, megjithatë unë jam shumë skeptik për këtë çështje dhe unë konsideroj që në këtë situatë shumë delikate që po kalojmë, unë konsideroj që gjëja më e mirë do të ishte sikur të formuar një qeveri e koalicionit kombëtar me mandat 1 vjeçar deri në zgjedhjen e presidentit të ardhshëm, për shkak të gjitha këtyre proceseve nëpër të cilat është duke kaluar Kosova me negociatat që do të ketë me Serbinë, mirë po në anën tjetër edhe këtyre përshtatët këtij ambienti të ri në rendin e ri botëror me ardhin e administratës Trump. Pa diskutim, vendi ka nevojë për një qeveri me cilën edhe partnerët kanë mundësi të komunikojnë. Shumë kënaqësi, jeni mirëpritur gjithmonë. Ju përshëndes. Faleminderit.